Në kontekstin që folëm pak më parë për transmitimin vertikal, në çiftet në diskordancë, partneri është pozitiv, partneri është negativ dhe jo vetëm që nuk e ka infektuar partnera në 14 vjet, po kanë edhe 2 fëmijë negativ. Pra shikon se çfarë të mirash sjell mjekimi në cilësinë e jetës e një individi, jo vetëm për veten e vet, në cilësinë e të jetuarit shëndetshëm, por edhe në marrëdhënien bashkëshortore.